Reshet e shiut me intensitet të lartë kanë krijuar rrëfshitje të dherave në kodër Turila. Nuk është era e parë që përsëritet e njëjta situatë, por gjatë stinës së dimrit gjenden shfaqjet më rënduar. Në mes të një investimi afatgjatë, erozioni ditë ditës po shndron pamjen e kodrës duke vënë në pikpyetje fatin e saj. Rrëfshitja e vazhdueshme e dherave ndikon në përkeqësimin e situatës, e cila për hir të së vërtetës nuk është më e mirë në ditët me diell. Masivot me dhera kanë qenë të pranishëm edhe në mungesë të rreshjeve, siç tregojnë këto pamje të Adrianet. Ky problem, i cili prej më shumë se 10 vitesh përsëritet në mënyrë periodike, ngriti kryet që mëshirat e parë. Ndërsa kësaj here nuk janë hequr as masivot me dhera nga autoriteti vendor, i cili ndër vite është shpallur i pafuqishëm për t'i dhënë zgjidhje problematikës. Rreshjet e shiut, pavarësisht intensitetit, vijnë të mbeten problematike për kodrën e Turilave, e cila gjendet në lagjen numër 1 të qytetit bregdetar. Uji dhe Balta, që siç duket nga pamjet janë të pranishëm, vazhdojnë të krijojnë probleme për qarkullimin e automjeteve dhe komunitetin.